und noch am Schluss als nie herrscht, es gibt eine Bio-Kiste, Präjardie Serbe, die hat noch geändert, nicht lieber, noch nicht die Fakt-Historik. Interpretiere mit ihm, es gibt eine Bio, es ist eine Figur, die Mütterstuhr, Mütter-Mütterstuhr, nicht eine Historie in den Balkan. Die Mund, dazu, nicht lieber. Po ist der Chart, nicht sehen wir, nicht geändert, die Solidarität ist eine Idee-Politik, die Idee-Politik ist der Krimi, eine Präterie, de Abriss. Da müssen Abria, die Identität Arber, ist der, da müssen Mission, Politik ist kein der Bild. Die natürlich, kü Konzept, kapf schier, jo wettem Arber, da müssen schiebvolles Christär, por ede Gruppe der Trüschme, por öste Chart, Idea, Kriessore, nuke öste ni per Andoria, Byzantine, nötne Adriatik, por ni Preteria, e Arberis. De kjo, und men doi, öste, ist ni Projekt, Politik, Madestorne Balkan. Konzepti Kriessore. Ist der natürlich eben ein Konzept, jo ethnik por kulturor, Arbria. Der Arbria natürlich ist der eben immer ein Stiptare, wenn man es sieht. Der Kjor Albania, der Latinistia, der Papet, der Zielet kann, ich kann Proposur, es kann der Beung Kremi in die Präterie, aber ne Adriatik, er kann betorur, der Konzept. Der ne Töpik bei mir natürlich, nuk tut der Fließ ja per Ethnik, per ni Idee, Juxor, de ede Politik, de Mosa Räum, tsche ede, domethön, Filimi, ich tue schippe sie, juk de Skruar, Jan, der Lidur schon gust mit Paul Angeli, mit Zili ist Archipäschke in Durchsicht. Wenn ich ein paar Spuren torret, mit den gust, das kennt der Beut, und dann käme der Bäume eben ein Phänomen kulturell schon interessant. Filimi in Juhe Schiebe, sie durch Ede Türkisches, por kjo ist ni ni Schwilimtsche unter Prä, an Gaaschka Trimi, ist eti Ede Kulturas, Suskender Beut, an Gana e Osmanewe. Ka jegni Strategie schon de Chart, ist i Wetmi, we e kam e de Schuhr nöchte lieber, ist i Wetmi Politikan ne Balkan, i Zili nuka pranuar, Niftes, an Ghana e Sultanit, domethën ni Prinzipat autonome Prenda Perendoris Osmane, domethën Serbet, pas dis vate zu Hungarese, wenn er fuschen er Kosov. Ata kan pranua Cec Prankovici këtë ofert. Domethën pas puno me ne, me Osmanet, kunder Katolikeve. Skende Beu ka kuptuar shumë mirë, që për Abrin ka vetëm një rrugë dhe kjo është pas bashkëpunimi me botën perëndimore. Ai ishte me prejardje ortodokse dhe si fej politike ka pranuar fejnë katolike, sepse edhe shtylla kryesore e politikës së tij në Shqipëri ishte kisha katolike. Dhe nuk pajtohem me interpretimin që ky libër nuk ofron një interpretim, një shpjegim të qartë të qëllimit të Skënderbejut. Qëllimi ishte shumë e qartë integrimi i Aperis, e cila ishte e një rajon sa përket edhe fejt të përsyër, katolike ortodokse, në botën katolike. Dhe kjo ka edhe shkaktuar reagimi i ashpër i Mehmedit të dytë. Si në rastin e Bosnjës, kishte dy shtetet në Balkan të cilët kanë vendosur të kalojnë në botën katolike. Bosnjës dhe Shqipëria, Abria, dhe të dy u shkateruan ka Mehmedit të dytë. Tezën e historionit Kaleshi, për shumë kë a është një historian kontrovers, po desha t'ju pysë saktësisht për këtë tezë, a më doni se ardhja prandërisë Osmane e stopoj asimilimin e shqiptarëve në Slavë e në Bizantin? Nuk e mendoj, sepse njën ka qëllimet kryesore të Skënderbejut, do më thënë kjo është kundër modeli, ishte krimi e një preterie arbere, krishterë katolike, dhe pashpunetorët me të nkusht të Skënderbejun ishin edhe intelektualet të shquar, ata që kanë, si të parët, përdoru edhe kjo në Shqipe për me shkrim Paul Angeli për shembul, dhe qendrat kryesore të kulturës arbere, krishterë katolike, shkotrat e trishti, u shkatruan në rasin e trishtin nga osmanët,
ose popullsia u sevensua në rastin e Shkodrës, sepse Shkodra në të krishterë kanë merguar në Venedik dhe u sevensuan nga banorët musliman. Do me thënë, nuk është aqë qartë, sepse në shekullin 15 shqiptarët ose arberit kishin një mundësi reale për një integrim evropian, si preteria katolike, edhe me një kultur humaniste, dhe me edhe përdorimin e kjuhe Shqipe, si pjesë e kulturës së lartë në shkrim. Si keni parë tendensat që vinë nga sërbët për të marë në zirin e vetë figurën e Skënderbeut, pra duke përdorur edhe këto lidhjet familjare, pastaj edhe varin e vllaut të Skënderbeut në Hilandar që është në manastiri sërbë në malin Athos, si keni parë këtu? Po mirë, kjo është edhe një përpjekje e ditëve moderne, do më thënë i komptarismit serb bashkëkohor, do më thënë ka filluar në fund të shekullit në të 15, por natyrisht nuk ka asnjë depoj me realitetin mesjetar. Është qartë që një familje fisnike nga Tibra kishte ortodokse dhe familja kastriotëve ishte ortodoks, kishte edhe lidhje me malin e shenjtë Athos, kjo është qartë për të gjithë fisnikërin të botës bizantine në asaj kohë. Do më thënë, është vetëm diçka e jashtëzakonshme në syd të botës moderne me idejt komptariste, por ne duhet edhe të kuptojmë, të interpretojmë mesjetën me kategoritë ose me syt edhe të botës mesjetare. Dhe për këtër arsye nuk mund të interpretohet edhe pirgu e arber, arbanashki pirk në Athos, nuk është një shembul i integrimit ose i asimilivit shqiptar në një mjetis serb, por në kana tjetër është edhe një shen dhe edhe quhet arbanashki pirk, sepse për serbet në atë kohë edhe kastriotit ishin shqiptar, ishin arber, por ishin arber ortodoks. Dhe unë mendoj që edhe kjo është një shenjë shumë mirë, vëllai Skënderbeu ftiq si murg në Athos, por si murg arber, në një arber ortodoks. Dhe unë mendoj që sidomos në debat shqiptar, sidomos në Kosovë edhe në Maqedoni, ideja e ortodoksis një gjithmonë me kulturën slave. Por mos harrojmë që edhe shumica e kosovarëve këtu në mesjet ishin ortodoks, por me quhen Shqipe, edhe në Maqedoni. Dhe kjo është një kultur që u shtuk në Kosovë, në Maqedoninë e Veriut e tim që ka ende pak ortodoks me quhen Shqipe, por për këtë arsye keq interpretohet edhe ky element ortodoks në ambientin e historisë shqiptare, sidomos këtu në lindjen e botës shqiptare.